Tani jeton në Danimark, apo jo? Po, në Danimark. Pa, më tregu pak për aktivitetin tënd live, a je pjesëmarrëse në festivale, a shko në koncerte, si funksionon agenda jote muzikore? Për momente, do më thonë, ka qenë korona. Po, sigurisht, jashtë koronës, flasim gjithmonë. Po, si? Jashtë koronës, para koronës. Po, unë studio në New York, bashkëpunoj do më thonë me producenta në New York, shkoj shumë herë atje, edhe live do më thonë ku kena koncerte, shkoj. E po, apo tash për momentin jam duke bërë plot gjana, studio, këngë, videoklipe. Po, një pyetje të vogël që do ma mirë kuptosh, uroj ta kuptosh humorin, po në parukeri, shko në herë? Si? Po në frizur, shko në njerë me ato flok të interesante shumë? Nuk shkoj, kom motën e kom frizir, ka jo ka njerë më ndreq, edhe thjesht vetë, më thoni, kom dredhat, edhe kretë familje, motrat, vlau, nana, babi, gjithë kena poshë, gjithë kena dredhat. Më ti ke kapër, nëse ti lëshon tani, ato e mbulojnë komplet shpina, po mund të vrasin atë manekinin mbrapa? Jo, jo, abe i kom të noja. Okej, okej. Ndërko, më trego pak, ti ke bërë shkollë muzika, apo jo? Po. Thjesht nuk ka qenë të shira jeme, apo jo me gzume, që dhe më thonë, e kom su gjuhën e muzikës, po mami e babi, kur kom qenë në nënveqare, kom thosh më bu këngëtare, kom fillu me shku tekstet e para. Ata ka thonë, a, dush më bu mjekë, ose dentiste, ose... Ose inxinjere, nuk të bënë inxinjere, për shumë? Exactly, krejt të gjana dhe me thonë me përdorë trunë në mënyrë tjetër. Dhe me thonë nuk e kanë kuptu se sa duhet trunin me muzika, apo thjesht nuk kanë pas qef se dhe me thonë shqizdo prender ka qef fëmija me pas jetën e mirë dhe me thonë se muzika një vend shumë e fështirë, dhe me thonë një biznes shumë e fështirë. Apo nësë mujta mundal, e pajtje dhe mami dhe babi se dhe me thonë për një me puti me knu, pishkull tekstet e mira, e janë njësë me më përkra, apo nana ma bo një basi që vdi që babi ta nëse do mu bu artiste, këngëtare, du është me shkullu. E je fillova shkollë, 4 vite, kër e kryva shkollën, jam shku New York, ma dina e mora, dhe me thonë all in, se dhe me thonë e mora akseptin, mami e babi e pajtin që dhe me thonë, nuk po folje vedem, po adin e kam për vërtet.